Kisha katolike në Shkodër në bashkëpunim me Karitasin Diocezan ka ndërmarr nismën për të kontribuar drejt për drejt në ruajtjen e mjedisit. Janë përgjedhur tre njësi administrative, Velipoja, Dajqi dhe Gurizi, ku do të zbatohet projekti të rinjt aktor për mbrojtjen e mjedisit. Pjesë e tij do të jenë të rinjt dhe të rejat e këtyre famullive dhe nxënësit e shkollave, ndërsa nisma vjen bazuar në enciklikën e Papa Franceskut, mbi domosdoshmërinë për kujdesit ndaj natyrës si shtëpia jone për bashkët. Në të gjithë vendin, treguesit e notës janë alarmues, ku një nga shkaqet kryesore është edhe menaxhimi i standardimeve. Zbërthimi i tyre natyror zgjat për dekada dhe krijon notje të përheshme, e cila depërton në ujrat nën toksor edhe më lart. Kur ato hidhen dhe digjen, për shembull plastika, lëshon helme shumë të rrezikshme, madje edhe kancerogjene në atmosferë. Ky është ajri ynë i përbashkët që thithin, dhe bashkë me të ndoshta edhe smundjet e ndryshme që her pas here shfaqen në format e ndryshme. Duke parë këtë situatë, Karitasi Shkodër Pult, mendon që të bajë diçka edhe pse të vogël, por si thot Nana Tereze, se edhe oqeani pa atë pik ujë do të ishte i mangët. Natyra e këtij projekti është informues, sensibilizues dhe edukues, duke shprehur në gjitha rastet edhe nisma konkrete me anë të aksioneve komunitare. Madhështia politike dëftohet kur në momentet e vështira veprohen në bazët e parimeve të mëdha dhe duke menduar për të mirën e përbashket a fatë gjatë, jo vetë për sot e nesër, duke arritur që të bëhet një zgjedhje e përkurmeris si vlerë e pandashme nga solidariteti. Se si do të angazhoj që të ketë, jo vetë pragën e vetë shtëpisë, për rreth e shtëpisë, pas të pastër, se se në këtë mënyrë, nëse se cilë bënë punë e vetë, do të kemi rrugën e pastër, pa pritur që të vijë gjithë të monë, kush do të vijë për të na pastruar. Drejtuesi i Komisionit Drejtësi dhe Paqe Luigj Mila solli një paraqitje të realitetit mbi mjedisin në vendin tonë dhe botë, ndërsa Domar Jangega, famullitar i Velipojës, u ndal tek kultura dhe edukimi ndaj mjedisit në aspektin social të kishës. Ai solli edhe një shembull personal të tij në kohën kur studionte në Itali. Shpesh herë marrin iniciativa të përvejshme edhe të momentit, por jo iniciativa afatgjate. Institucionet duhet të jenë më dashamirës me ambientin. Të përdorit edhe instrumenti tjetër, që është dhe instrumenti i sankcioneve, ju jep një shembull personal. Kur në Rom, shkova një herë dhe kalova rrugën, sepse pava që ishte më shkurt, po përmbile më shkurt me shkurt dhe universiteti, nuk kalova në përvijet bardha. Në anën tjetër të rrugës, në gjeta il vigile komunal, aty që me priti ma qanë të ndorë. Si të qeshë të njesh, më dha një gjokë me 180 euro. Më ndoni që Marian Gjega më në ke kalu ma jashtë avijet barda, nuk i ka shumë se bje me nësas një herë. Aktivitetin e mbylli famullitari Guritëzi Don Rafaele Galjardi, i cili soli realitetin e një familje dhe mjedisi.